Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me çfarë janë flakët binjake dhe pse marrëdhënia me to nuk mund të prishet. Mësoni që në këtë jetë janë disa dashuri. Dashuria me shokun tuaj të jetës. Dashuri me partner karmik. Pra me të gjithë, në lidhje dashuri, me prindrit, me kohën tuaj, në lidhje me familjen tuaj, që jeni rritur me motra dhe vëllezër, po ashtu me kur keni shkuar në shkollë, apo gjatë jetës në punë, kolegë pune, si do qofë, pra të gjitha marrëdhëniet për të cilën ne kemi dhe jemi të lidhur si që një njerëzore. Ndërko është edhe flaka binjake. Kjo është ajo që unë po bëj këtë video, për të cilën të kuptoni që jo të gjitha marrëdhënie që ne kemi, ka të bëjnë me atë që ndoshta ju e quani dashuri në lidhje seksuale. Sigurisht, dashuria është një mrekulli, sepse është e krijuar, por një ndryshim, jo dashurinë e nevojë, por dashuria e pakushtëzuar. Dhe dashuria e pakushtëzuar është fuqia më e madhe e çdo qenie njerëzore, për të cilën ne kemi lindur me këtë, dhe kjo është zemra jonë. Zemra për të cilën është buzulla që drejton këtë trup të mrekullueshëm, për të cilën shumica i shohin me tul dhe me kocka, dhe i japin kujdes, sigurisht do t'i japin kujdes i gjenës së trupit, por shpenzojnë ndoshta më tepër se ç'duhet në lidhje me pamjen e jashme, duke neglizhuar atë që është e brendshme, që janë organet tona, duke neglizhuar atë për të dëgjuar zemrën tonë. Mësoni që çdo individ, qoftë mashkull apo femër, kemi të bëjmë me energji. Pse? Sepse ne këtë jetojmë në këtë realitet, për të cilën nuk është vetëm bota fizike, pra ajo që njëhet sot, bëj, turu këtu, puno ditë natë, dhe kemi haruar të shohim gjërat thelbësore para vetes tonë, pra që ditët po në kalojnë. Dita është, sinqerisht, shumica e njerëzve nuk din si ta kalojnë, sepse nuk din se qëfar të bëjnë, për arsye, sepse ndjekin atë që qëfar bëjnë të tjerët, dhe përpiqen të imitojnë të tjerët. Por, ju që jeni këtu, ju keni ardhur, sepse ju e kuptuat që gjithçka gjatë rritjes tuaj nuk funksiononte, dhe kjo është ajo që ju jeni lidhur me flakën tuaj. Çfarë do të thotë? Që të gjithë ne që zjohemi, pra me një shkak, nuk ka rëndësi, është që ne pra fillojmë një udhëtim të ri, për të cilën për ne është i paditur. Por gjithsesi, çfarë do lloj problemi që ne kalojmë, të kuptojmë që flakët binjake kanë të bëjnë atë që janë dy pjesë në këtë shpirt, ose më saktë në këtë trup janë dy shpirtra, për të cilët janë të ndarë, dhe gjatë kohës zimit tonë, të rrugëtimit tonë, këto do të bashkohen para se të vinë në këtë tokë. Pra që do të thotë? Shumë nga ju nuk ka rëndësi shkaku që ju keni kaluar, çfarë krize keni kaluar, çfarë gjendje keni kaluar, ju jeni duke vazhduar, jeni duke jetuar, dhe doni apo nuk doni, me bindje apo pa bindje, shpirti jeton, dhe askush nuk ja u merr shpirtin tuaj, nuk askush
edhe së mundja që ju keni, është që edhe pse e keni ata, ju nuk e dini se kur ju a do të jetoni për 5 minuta, apo gjithë jetën, me së mundje, apo edhe do të shërojni. Askush nuk e di fatin, askush, aji ku shkoni ju doktori, apo askush nuk e di fatin tuaj. Fati juaj është i programuar dhe sa më pak ne të shqetsojemi, po sa më shumë kujdes t'i japim vetes duke besuar në atë që shpirti juaj drejton, të jeni të sigurt që ju jo vetëm që do të lidheni me flakën tuaj, por të kujtoni dhe mbani mend, ju kur nuk mund ta prishni flakën tuaj. Pse? Sepse ne kemi lindur. Çfarë do të thotë? Pra ne jemi jo vetëm me mendjen, pra energjia maskullore për të cilën ka dominuar me shekuj, por ne kemi dhe këtë trup të mrekullueshëm për të cilën janë këto organe, është kjo zemër, selia e shpirtit, për të cilën ne marrim informacion, dhe kjo zemër që punon 24 orë dhe na drejton në këtë jetë. Mësoni që shumica nga ne të keni parasysh që do të kalojmë pra në procesin e lidhjes, në lidhje me pra të lidhjes së dy energjive, pra dy në këtë rast energjinë femërore maskullore mendja dhe energjinë femërore shpirtin, është që ne do të kalojmë me të vërtet, ne do të realizojmë që e kemi këtë lidhje. Ne do të zgjerojmë këtë lidhje. Ne do të kemi kaos, ne do të ndjehemi jo mirë, ne do të kemi këtë lidhje që herna i largohet, herna, pra herë vrapojmë, herë e të rreqim. Ne do të kemi këtë lidhje që ne do të dorëzohemi. Ne kemi këtë lidhje që jo vetëm do të dorëzohemi, por ne dhe do të bashkohemi, dhe jo vetëm do të bashkohemi, por më në fund ne do të marrim dhe një mendim. Kjo lidhje e mrekullueshme, kjo është ajo që ne do të arrim gjatë gjithë rrugës tonë të udhëtimit, të zgjimit tonë, për të cilën është që është vërtet që është një proces i vështirë, por të kuptoni që nga këto vështirësi ne do të dalim të fuqishëm. Pse? Sepse rruga për të cilën e ndjekim do të na bashkojë me dashurinë e pakushtëzuar, për të cilën është dashuria, është energjia më e fuqishme që ka krijuar krijesa, dhe në këtë rast jemi ne si qenie njerëzore. Pyetja bëhet, pse unë, pse ju, pse? Nuk ka rëndësi. Kur ju e bëni pyetjen pse, ju do të kuptoni që ju jeni këtu jo pa qëllim. Ju keni lindur me këtë energji ashtu si të gjithë qenjet njerëzore. Por pse në këtë moment? Sepse është një evolucion për të cilën po ndodh në këtë tokë, në këtë jetë, dhe vetë toka mëmë është në ndryshim. Duke qënë se dhe ne jemi pjesë e pra e kësa jetë, e kësa i bote, këtu po jetojmë, edhe ne jemi në ndryshim. Vetë mos ju vi që di që shumica nga ju e ndjeni që diçka me ju në këtë kohë, diçka sidomos nga viti 2013 në vazhdim, diçka nuk shkonë. Përse? Sepse ne që të gjithë, sidomos gjeneraca ime, ne jemi të ngarkuar me bagazhe të vjetra, me besime që nuk na përshtaten më, me ngarkesë të rëndë në trupin tonë, për të cilën qof nga kultura, qof nga fetë, qof nga traditat e të tjera, për të cilën nuk përshtaten në këtë kohë. Pse? Sepse ne të viteve 20 ne rrim akoma me ato që ne kemi marrë nga të tjerët, ndërkohë që vetë bota është në zhvillim, pra universi zhvillohet çdo ditë, çdo të thotë. Ndërkohë që ne rrim me gjërat, ju e shihni me të rinë tuaj, pra ne rrim me të vjetrën, ndërkohë që qofshin dhe fëmita, nuk na përshtaten ne me ato çfarë ne themi, sidomos në këtë kohë dhe mbas shekullit, mbas viteve 2000, shekullit 21, dhe mos ju vi çudi që shumica të në rinia nuk është si dikur. Ju lutem, rinia po bën atë që i takon të bëj, të jetoj një jetën e tyre në liri. Por, gjatë rrugës që
ne kalojmë. Ndërsa rinia ka një energji për të cilën ecën me kohën, pra ne mësojmë nga rinia ashtu si edhe rinia nuk ka eksperiencë do të mësojmë nga ne. Pra ndaj dhe ne jemi tani këtu, sidomos ju të mund të jeni me moshën 35 vjeç e lartë, mund të kede të rinjë, sepse janë vezime, por të rinjë kanë pak frekuenca, pra kanë jo ashtu si kemi ne, se ne kemi qënë të ngarkuar me këto bagaje, sepse ka qënë rolin viktim. Ajo që ne ngatrojmë është e mira me të lejtën. Pra, shpesh ne ngatrojmë këtë, qarë është e mirë dhe e quajmë të lejtë. Sigurisht ne gjatë procesit, është që ne kalojmë krizë, është e vërtet që ne kalojmë kaos dhe në gjdo, por të jemi të sigur që ky kaos është që ne na bën që shpesh ku ne nuk arrim ne pyesim veten, pra edhe pse kemi kaluar çdo lloj situate, gjendje e tjera, ne pyesim veten, më po pse shqetësohem kaq shpejt? Atëre ajo që ne po arrim në këtë, pra për të lidhur këto dy energji, pra në këtë rast po e quaj flak binjake, sepse është në trupin ton, është kjo energji femërore, e cila është quhet kuantike, sepse ne nuk e shohim dhe është realiteti metafizik, ne jemi lidhur me qiellin, por ndërkohë edhe pjesa fizike që është mendja jonë, që ne jemi si qenie njerëzore në krahasim me çdo gjë, me çdo qenie tjetër, kafshë, shpendë të tjera, jemi me një frekuencë më të lartë sepse ne kemi lindur për të komunikuar me njëri tjetrin dhe për të ndihmuar. Mësoni që në këtë, pra në këtë revolucion bëhet fjalë për të lidhur me dashurinë e vërtet. Dhe për të lidhur me dashurinë e vërtet, jo në nevojë, por në pra në të pa kushtëzuar, pra të vërtet me atë që ne kemi lindur, është ne do të arrim avash avash të zbulojmë lidhjet tona, pra këto flak, dy flak, lidhjet, pra në lidhje me dy energjit, për të cilët, jo vetëm që ne do të lidhemi, por ne do të vazhdojmë të ndjekim këto flak. Pse? Sepse në këtë jetë, që të gjithë ne, që të gjithë, kur erdhëm në, pra vazhduam, krijuam, filluam, të jetojmë në këtë jetë, ne supozuam që ky është realiteti, por në fakt me çfarë po ndodh ne kuptojmë që kjo nuk ka qenë rruga e shpirtit ton. Pse? Sepse gjatë, siç thash, ne kemi marrë pra zakone, bagazhe, tradita, besime të tjera, jo vetëm ne që u rritëm si fëmijë me këto gjëra për të cilat janë në rolin viktim, pra u bazuam në fëmijërin ton, por u bazuam dhe në familjen ton. Pra çfarë do të thotë? Ne nuk e bëmë ndjenjën e zemrës. Pse? Sepse gjithçka që u vepronte, pra sidomos në të viteve, pra 50 nuk po i 40, se disa dhe mund të jetojnë, por është moshmadore, për të cilën një ditë do të vdesim, se jeta është lindim, rritemi dhe do të vdesim, pra do t'i pranojmë këto gjëra. Sepse njerëzit vuajnë vetëm nga ideja që bo do vdesim, dhe atë të reqin, se nuk e kuptojnë që ne jemi energji, dhe ku ne kemi energji të ulta, ne akoma më shumë të reqim këto energji. Pra frika e vdekje si bën që ndoshta të vdesim para se gjduhet. Gjithsesi askush nuk mund të parashikoj fatin ton, a i është i programuar që ku ne kemi ardhur në këtë botë. Pra është i programuar që kur edhëm para është që në barkun e nënës, para se ne të vinim në këtë tokë. Gjithsesi, të kuptoni që ne nuk e kemi, pra, kemi, ne kemi qënë me këtë zemër, ne kemi pas zemër se kjo zemëra, na, pra jetojmë, por ne nuk e kemi dëgjuar këtë shpirt, edhe pse ne kemi kaluar probleme nga më të ndryshme, dhe kjo është ajo që shumica e njerëzimit ashtu sikur se dhe ne kemi vuajtë. Por ju bekojni këtë rrugë, edhe pse ju po kaloni me të vërtet kaos. Pse, sepse ajo që do të kalojmë ne, edhe pse me të vërtet është, pra nuk e kemi dëgjuar zemrën, por tani jemi të lidhur, ka qenë loja e flakve, pra energjisë. Ne nuk e kemi ditur se kemi qenë në rolin ignorancë, dhe duke vazhduar, pra viktim, duke vazhduar vetëm me mendje, duke dhënë përgjigje, çdo gjëje me mendje,
edhepse ne ndiheshim jo mirë në çdo lloj situate, ne nuk e kemi dëgjuar këtë shpirt. Pse se nuk dinim. Por tani kjo ka qenë lojë, pse? Sepse këto flakë për të cilën ne jemi lidhur, pra dashuri të ndryshme me shokun ton, pra qoftë partneri romantik apo më tej tash shok shkolle apo më tej tash, pra të ndryshëm familja, prindrit, sepse jemi të lidhur, ne kemi si çënje njerëzore. Pra kjo është loja. Ne si çënje njerëzore kemi pas nevojë për njëri tjetrin për të vazhduar jetën në këtë botë, në këtë jetë. Pra bebi pra u zhvillua në barkun e nënës, por kishte nevojë për atë çfarë nëna vepronte dhe i mori me vete, ashtu sikur se u ndihmua edhe nga universi, se në barkun e nënës këto dy energji u zhvilluan sepse është krijuar për të zhvilluar, nuk e ka krijuar askush. Ne si prindër ne bëm qef, dhe nga qefi sperma arriti të krijoj, pra energjia arriti të krijoj këtë krijesë. Pra që në barkun e nënës ndihmohet nga energjia dhe në këtë rast është universi, është ajo që nëna merr këtë energji dhe pa e ditur fëmia rritet. Varet nga gjendja si është nëna, nëna është edhe fëmia në rritje. Gjithsesi, të kuptoni tjetrën është që ajo që ne duhet të kuptojmë është që kjo bëhet me qëllim. Tjetër, fëmija doli, po ka nevoj për nana, se do të rritet, a i doli në këtë jetë, a i nuk është beb, nuk di asje, ka nevoj për nana, për babën, për basaj duke u rritur, nevoj për motrën, nevoj për gjyshin, e të tjera, e të tjera. Dhe avash, avash, duke u rritur, këto janë marrëdhënie që ne kemi krijuar me të tjerat. Dhe këto marrëdhënie na çojnë për të lidhur me zemrën. Dhe mos ju vi çudi që ju jeni këtu sot, sepse është ajo që një pjesë nga ne për të cilën jemi zjuar, është ne u bëm të vetëdijshëm dhe ne kemi lindur me këtë flak, vetëm se ne nuk dinim si të vepronim dhe shpesh ne e kemi ndjerë vete ndryshe nga të tjerët, prandaj kjo është flaka binjake, për të cilën është ajo që kemi, është shpirti jon i cili është ndarë në dy pjesë. Dhe në këtë moment, në këtë proces, ne do të bashkojmë dhe kjo është që ne do të lidhemi dhe do të hapim zemrën gjatë gjithë procesit ton. Është e vërtet që, ja, pra, kjo ndodhë që, ku ne vazhdojmë pra me këto marrëdhënie, vjen një moment që, pra, kontratat që ne kemi me të tjerët, prishen në çkuptim, ndoshta me marrëdhënien tuaj, pra me ndoshta zihesh me prindrin, me ndoshta edhe nuk flet fare. Pra janë ato sipas asaj që ne kemi krijuar. Ndoshta motra me motrën zihen e nuk kuptojnë pse ndodhin këto gjëra ose me të tjerë, me kolegë, kudo në çdo marrëdhënie. Tjetër, prishet karriera juaj, pra nuk e ndjenjë që puna është për ty e të tjera, më të tash, ose martesa juaj e të tjera, që të gjitha këto, pra ndodhin dhe të kuptoni që çdo gjë që ndalon, pra çdo gjë që prishet ndalon, ka të bëjë me atë që ne do të na lidhi me zemrën, në rrugën e zemrës, pse, sepse shpirti na do më shumë se kush. Kushdo që të jetë në sëmundje, ndoshta ka humbur të dashurin, apo fëmijën, nga një humbje vdekje, apo puna që i keni humbur dhe ose nuk ndjeni mirë, apo martesa për të cilën shkatrohet me shkake ose pa shkak, pa e ditur e të tjera, gjithsesi, pra çdo lloj marrëdhënie, këto do të na çojnë, do të na lidhin me rrugën e zemrës. Pra, kuptoni që ku kaos është vërtet që nuk është i këndshëm, por është ajo që na bën, na drejton për të sjellë ndryshime. Pra mos ju vi çudi që në këtë kohë, në këtë glob tani, shikoni, nuk janë pa çudi, më luftra, më demonstrata, më ndryshime të qeverisë, konkurrencën të tash, apo ndryshime të ligjeve, apo në lidhje me atë që bëhet për klimatin, pra
do pra, në gjdo aspekt të jetës, por edhe që keni dëgjuar që pëndodhi shkatërime sidomos në martesa, edhe pse ka ko më qëtë dhe me 30 vjetë më të tasi puna ime, por të jeni të sigur që asgjë nuk ndodhë pa qëllim, sepse gjërat, shpirtrat binga, janë të destinuar të lidhen. Pra askush nuk mund të aprishi këtë lidhje në këtë jetë. Dhe duke qënë se është ky evolucion, kjo është ajo që po ndodhë me ne, pse me mua, pse me ju, dhe pse me të gjithë. Mësoni që gjatë disa shënja, zjemi flakët binjake do të zjojnë dhe të jeni të sigur që këto flakë binjake nuk mund të lidhen për njerë. Nuk mund të lidhet, pra Diana do të ndryshoj, po jo si Diana, se o këtë trup jam, kjo Diana jam, por është ajo që unë do të transformoj të gjitha ato lidhje që kam patur në dashuri, apo në marrëdhënie që kam krijuar nga fëmijë e deri më tani, dhe kjo është që do të na drejtoj ne, pra gjatë rrugëtimit ton, për të hyrë në këto gjëra që ne, në këto lidhje që ne kemi patur me të tjerë, dhe kjo është që në këtë kohë, ku ne zgjohemi, ne do të kemi emocione nga më të ndryshme se na i sjell shpirti dhe t'i drejtojmë shpirtit. Ne do të kemi që do të lidhemi, pra do të lidhemi, me njëri tjetrin dhe shumica e ndjeni, jo vetëm që do të lidhemi, por ne do të kemi edhe kaos, pra herë njëra flak merë pra fuqin, herë merë flaka tjetër, pra gjatë gjithë procesit unë duat të tregoj që doni apo nuk doni, edhe pse do të kaloni këto vështirësi, edhe pse do të kaloni këto pengesa, ju të kuptoni, ne nuk mund të bëhemi kush ne jemi në të vërtet, në qofë se ne do të qëndrojmë si jemi tani. Pra, qa do të thotë? Në qofë se unë tani nuk ndjehem mirë dhe nuk pyes më po pse nuk ndjehem mirë, si kërkon të arish të bëhesh ajo që ti duhet të, pra që kërkon dhe që ndërron, pra ne nuk do të arim kur të bëhemi ajo që jemi, në qofë se ne do të rrim, pra si jemi tani, pse, sepse, kjo na bëri ne që të vuanim në jetën e parë. Ne kujtuam se, okej, u martuam, tani fëmijët, pra nuk po them çka kaluan fëmijët derisa u martuam, por u martuam, bëm fëmijë dhe tani, okej, të kujdesemi për fëmijë, sigurisht që do të kujdesemi, por kujdes, sepse ku ne jemi të lunduar, ne edhe edukimin në lidhje me fëmijët nuk din ta japim se jemi në rolin viktim. Prandaj është ky evolucion tani me qëllim që jo vetëm ne të shërohemi, por ne të dim të dalim nga roli viktim me qëllim që ne të japim fëmijëve tanë, të japim pasardhësve tanë, qofsa si gjyshe, jo atë dashurinë në materje, pra në nevojë, por dashurinë pa kushte, pra dashurinë me zemër të hapur. Dhe kjo është fuqia e bukurisë për të jetuar ne si qenie njerëzore. Jo si jemi ndarë tani, qoftë dhe brenda familjes, pra dhe brenda familjes xhelozia, apo inat, apo zënie, por ne të arrim në lidhjen tonë për të cilën është jeta e bukur. Sigurisht kjo ka filluar dhe nuk ka kthim mbrapa, dhe për ju në lidhje me plakën binjake, nuk mund ta prishni edhe në qofë se ndjeni me rridi në zonën e ratis. Kjo, sigurisht, ju mund të ndjeni diçka, pra, pse shqetsojni shpesh, pse pëndot kjo, pse pëndot ajo, por të jeni të sigur që ju nuk mund të, doni apo nuk doni, ju do të lidheni. Tjetër, mësoni që gjatë kohës zimit mund të ndodhin që shpesh ne, pra ne dyshojmë që që pëndot me ne në lidhje me këto flak, që o isha mirë, po tani pse po ndje mirë, ne dyshojmë. Dhe nga njerë, kjo loj zimi, ne na lotë dhe shpesh temi, o ba jo tani. Ku ne temi jo tani do të thotë kur, me gjitha të kujdes, nuk jeni në rrugë të gabuar, nuk jeni në rrugë të bëgabuar, se ju jeni lidhur me shpirtin dhe doni apo nuk doni, nuk ka rrugë të gabuar, herët apo vonë, ju do të lidheni me këtë energji. Pra, mos dyshoni në këtë lidhje të dyfisht për të cilën ju keni marë, dhe që ju sjell, pra, në lidhje me problemet që kaloni gjatë
Porto kuptoni që këto flak do ta gjej njëra tjetrën vet, do ta gjej njëra tjetrën vet. Pra nuk mundemi ne të mendojmë që jemi arritëm. Në asnjë mënyrë këto flak do ta gjejmë, pra gjatë jetës, jeta na mëson, do të vazhdojmë, ne çdo ditë jetojmë, por ajo që të kuptoni është që ne mund të kemi distancin, herë e mirë fuqinë, energjia maskullore, mendja, dhe herë e mirë energjia femërore. Dhe ajo që do të ndjeni është edhe ajo që na bën ego, pra ne na mundon shumë ego, krenaria jon. Gjithsesi, gjithmonë të kuptoni që çfarë do lloj që ne kalojmë, ne jemi kjo lidhje e shenjtë, kjo lidhje e shenjtë që ne jemi lidhur, nuk e prish askush. Por ju t'i jepni kohë vetes dhe ju të besoni që ju me mendjen nuk arrini të zgjidhni fatin tuaj. Fati juaj është i programuar para se ne të dilnim në këtë tokë. Pra që të gjithë ju duke vazhduar këtë lidhje, do ta kuptoni se kush është fati juaj, pse jeni këtu. Mësoni që ajo që ne duhet të pranojmë, as që ne do të gjejmë fatin ton, vetëm ne kur të shkëputemi nga frika. Pra, frika është iluzion dhe dorëzoni me qëllim që duke qëndruar të ndrueshëm, duke qëndruar qëndrueshmëri, duke besuar në vete, në proces, po edhe në plot fuqinë, sepse ju nuk jeni vetëm, ju jeni duke marrë informacion, ju jeni duke parë gjëra që a bëni wow këtu, këtë se kem parë, ose më te tashe të tjera, ju ndjeni që andjeni, por një gjëtë jeni, ju nuk duhet të i rezistoni frikës, edhe pse me të drejtë ajo është krijuar sepse pjesa tjetër për të cilën jo vetëm ne që e ndjejmë gjatë procesit, por dhe pjesa tjetër, prindrit tan apo motër vëllezër apo që nuk janë akoma, pra qëndrojnë me mendjen, qëndrojnë me krenarinë, qëndrojnë me kontrollin, që është kontrolli i humbjes, kontrolli i manipulimeve, i kontrolli i asaj që ke frikë të humbjes ose kontrolli se mund të vdesësh e të tjera dhe gjoja do kujdesesh edhe si vetëm duke marrë ilaçe edhe kujtoni se ilaçet ju shpëtojnë, ndërkohë që shpirti juaj është multidimensional, kjo energji që keni në brëndësi është aq e mrekullueshme kur ju lini që të krijoni lidhjen e dy energjive, pra të rriten me njëra tjetrën, të zhvillohen me njëra tjetrën dhe jo të jepni përgjigje me vetëm me mendjen, duke harruar që është kjo, është ky shpirt që e ndjeni, sepse shpesh e kuptoni, më po pse jam e shqetësuar, më po pse rri pa energji, më po pse po rri vetëm me ilaçe, më po pse kshu e pse ashtu, por ju nuk keni ditur të jepni përgjigje dhe tani këto përgjigje ju po jepni se janë mënyra shpirtërore për të cilën kur ju pyesni dhe ndjeni atë që ndjeni, të jeni të sigurt që ju do të lirojeni. Tjetër do të ndo, pra do të shkëputemi nga frika. Është e detyruar. Është herët avoni do të shkëputeni. Tjetër bëhet bashkimi, nëse ne bashkohemi. Ndërkohë që ne të kuptojmë që ne nuk mund të, pra gjatë kohës që flakët tona nuk mund të bashkohen pa patur një lloj, pra ajo që quhet shtytje, pra herë largohemi, herë afrohemi, herë na rëndon mendja, herë ndihemi shpirtërisht mirë. Pra nuk mund të funksionojnë që të lidhen së bashku pa probleme. Pra t'jeni të sigurt, sepse gjitha zakone, gjitha bagazhe, gjitha veprime që ne kemi marrë nga që fëmijë deri tani, kujtoni se gjatë kësaj kohe që ju po bëni e zë meditim, apo po jeni të lidhur në natyrë, apo dëgjoni video për të rritur aftësitë shpirtërore, apo të tjera do të rriten për një herë, sepse shumë veta shqetësojnë për këtë që doni të kaloni për një herë. Të jeni të sigurt, do kohë dhe është e programuar nga një plan hyjnor që ju nuk mund ta mendoni atë. Gjithsesi të kuptoni që gjithmonë është një flak që do të largohet dhe në këtë rast është flaka, pra energjia maskullore, mendja, për të cilën ju sjell dhe shqetësime në shpirtin tuaj. Se kur ju të dëgjoni shpirtin, a s'ka birnëne,
që të drejtojnë i të dëgjoni shpirtin, edhe pse do të kaloni vështirësi, pra shpirti ju do më shumë se askush. Gjithsesi, kjo ndodhë, sepse këshu do të funksionojnë flakët tona për të lidhur me njëra tjetërën. Tjetër është që flakët do të nxisin njëra tjetërën dhe kjo është që në momentin që fillojnë flakët të komunikojnë me njëra tjetërën, ju keni filluar rutinin. Dhe mos ju biçu di që gjatë saj kohë e ndjeni shumica nga ju, sepse është koha, e ndjeni që kjo mrekulli është që me të vërtet, pra ju keni filluar rutinin. Mësoni që edhe në qofë se ndjeni që jeni, pra flakët binjake, ndjeni që janë të ndara, edhe në qofë se ndjeni që jeni, pra ndjeni që keni probleme, të kuptoni që si do që të ndodhi një gjë të dini, flakët binjake janë të destinuar të lidhen. Tjetër është që të dini që gjithçka që bëhet është që ju do të shkëputeni nga vetvetja. Pra në qoftë se ju ndjeni mirë dhe kujtoni se arritë gjithçka, të jeni të sigurt që të kuptoni që kjo bëhet që ju shpesh do të shpirti do t'ju drejtoj, pra do të lideni nga një nivel në një nivel, sepse ju do të lid, nuk jeni vetëm për veten tuaj, ju jeni akoma për të ndihmuar në këtë univers, sepse sa më shumë flak binjake që të ketë, pra me dashurin, pra dashuri pa kushte, për këtë ka nevoj universi me qëllim që të rritet vetëdija e globit ton. Pra sa më shumë flak binjake që të ketë, pra dy energjit jenë harmoni, aq më shumë dhe globi on është në mrekullin e rritjes së vetëdijes me qëllim që dhe pjesa tjetër për të cilën nuk janë zjuar, duke nuk është e nevojshme të zjohen me shkaqe si u zjuam ne, sepse ne jemi pioner, ne kemi ardhur këtu me qëllim dhe kjo bëhet që ne jemi për te vetes tonë. Tjetër, gjatë kohës, flakët tona do të zhvillojnë, flakët tona do të zgjojnë shpirtërisht, flakët tona do të fillojnë të rrisin vetëdijen, dhe kjo është që ne do të mësojmë dashurin pa kushte. Shumica nga ju e keni arritur, si domos me portën e Luanit në teti teti, po këshu me hënën e plot në shenjën e ujorit, gjithsesi, që të gjithë e djeni se qarë do të thotë dashurin pa kushte. Pra energjia, kjo është energjia e fuqishme për të cilën është e krijuar dhe ne do të lidhemi me këto energji dhe ne do të mësojmë nga këto dy energji, pra nga këto dy flakë. Kjo është bukuria për të cilën ne kemi ardhur këtu, se bota për të cilën bota e re për të cilën është gjysma e globit, pra është ndriçuar, por një pjesë janë akoma në errësirë. Ne jemi pra të thirrur që t'i shërbem pra kudo, jo vetëm vetes tonë që jemi të ndriçuar, por dhe për rreth dhe më gjarë, pra flakët binjake janë të thirrur të dalin për te vetes, pra ju jeni humanitar për të kontribuar dhe që të gjithë kush e ka këtë e ndjeni, sepse keni lindur me këtë talent. Si ta kuptoni, shenja tjetër, mënyra e ndryshme e lindjes, që të gjithë ne që jemi me flakën binjake, ose dhe jemi pra në lidhje, pra jemi në këtë proces, ju kuptoni që ju nuk i përshtateni më dimensionit të tretë, por kujdes shënim, shënim, sepse ju jeni në marrëdhënie të ndryshme për të cilën në kohë që ju jeni lidhur dhe po vazhdoni apo dhe keni arritur flakën tuaj binjake, ju jeni në marrëdhënie, ndoshta me partnerin tuaj, ndoshta jeton akoma me prindrit tuaj, ndoshta, pra kushdo, gjithsesi të jeni të sigurt që shumë pra kujdes nga kjo shoqërishtë, si unë thonë që kjo flakë nuk është e përshtatshme, nuk mund të ekzistoj në këtë realitet. Që fa do të thotë? Pra vetëm me mendjen, me pesë shqisat, ndërkohë që ne kemi ndjenjë zemrën, kjo nuk është e vërtet. Kujdes, sepse në qofë se ju do të rini, pra nuk vazhdoni me flakën tuaj, nuk vazhdoni të ecni me rrjedhën e mësimeve të mençurisë së universit, në atë që shpirti ju solli këtu, dhe dëgjoni edhe vazhdoni të rini me ato marrëdhënie për të cilat quhen normale, pra sipas dimensionit të tretë, pra të botës së materies, ju do të jeni dhe do të rini të pafuqishëm
pse, sepse është dashuria në nevojë. Okej, që kemi dashuri për të tjerët, po tani është koha që ti po punon, ti po të tretë shpirti, ti po bën diçka, ti po e ndjen që është diçka që është për të mirën tënde. Atëre, pra në qofë se ju do të vazhdoni me këtë, do të ndjeni e pafuqishëm. Dhe çfarë do të ndodhi? Që në situata të ndryshme, kudo që të jeni, në qofë se ju nuk vazhdoni të lideni me flakën tuaj dhe të jeni në dy këmbë tuaj, njëra flakë çfarë do të bëj, ose mendja, ose zemra, ajo shpirti që ndjen, do të reagoj, do të trajtoj keq flakën tjetër. Ndoshta të tjerët do ju gjykojnë ju, ndoshta do ju kritikojnë, ndoshta ti vet kritikon veten e të tjera apo gjykon veten ku nuk janë në harmoni. Dhe këto gjëra ndodhin gjatë procesit. Por gjithsesi, kur ju vazhdoni të ndishni shpirtin, të jeni të sigur që ju po e zioni flakën tuaj dhe ju po lideni me dashurin e pakushtëzuar, pra dashurin e vërtet. Sidomos, kujdes të keni shënim që gjatë kohës lidhjes tuaj, pra me dy energjit, me flakën tuaj, me, pra është ajo, shpirti binjak është jeni ju, është shpirti juaj, është ajo pjesë e cila është ndarë në dy pjesë, pra është në shpirti jonë është ndarë në dy pjesë. Pra në këtë rast ne do të lidhemi, ne do ta lidhim dhe do ta bëjmë zemrën unike, zemrën që do të doj me dashuri pa kushte, dhe ndoshta kujdese, ndoshta dikush thot nga ju, a kjo pra çfarë ndodhi me mua, nuk është e destinuar, sepse ndjesh që nuk po arrin dot e tjera. Sigurisht jeta na mëson, sigurisht shpirti do të na drejtoj, por nuk jeni gati, ose dyshon që do shta vetja jote, pra personi, sepse ne jemi lidur në këto marrëdhënie karmike, ose vetja jote, personi jote, pra në këtë rast, djana e dikushme me djanën tani nuk është e përshtatshme të tjera, pra ose shpirti jote, por pranojni këto gjëra, sepse nuk ndodhin pa qëllim, ndodhin që të zhvillohet, pra të zhvillohemi ne si të lidhen të dyja flakët, me qëllim që ne të arrim në harmoni, të arrim në dashurin pa kushte, që është me të vërtet fuqia krijuese. Ne kemi lindur krijues dhe ne do të krijojmë jetën si ne e duam dhe jo si na kanë programuar të tjerat. Tjetër është dashuri pa kushte. Mësoni një gjë, për sa kohë, kushdo qoftë, ndjeheni të lënduar nga të tjerat, në qoftë edhe në veten tuaj, edhe me veten tuaj, qoftë se ju largojeni, pra jeni diçka dhe largojeni, të jeni të sigurt që ju nuk jeni të lidhur me dashurinë e vërtet, ju jeni me dashuri pa në nevojë. Pra akoma keni gjëra që duhet të lirojeni. Pra nuk jeni në dashuri pa kushte. Mësoni që të arrijmë në dashurinë pa kushte, ne do të lejojmë këto, pra dy flakët të zhvillohen. Këtë ka nevojë zgjimi jon. Këto dy flakë, energjinë maskullore mendjen dhe energjinë femërore shpirtin, të zhvillohen me njëra tjetrën, dhe jo vetëm të zhvillohen, por dhe ato do të lidhen me njëra tjetrën, dhe t'jeni të sigurt për këtë, sa ato do të lidhen dhe është jeta më e bukur. Kujdes, mos i jepni vetes shumë kritik, mos i jepni vetes shumë gjykime, mos keni frikë, sepse është iluzion, pra mos i bëni të ashpër me veten tuaj, sepse ajo ju sjell shqetësime, ju sjell të bëni të dëshpëruar, ju sjell që kjo nuk, ky proces më lodhi, nuk është për mua, sigurisht ndoshta unë nuk jam, nuk po arrij fatin tim, e vetë tjera. Shënim, ju nuk mund të ndryshoni fatin, ju nuk mund të ndryshoni fatin, ju mund të luftoni, ju mund të ignoroni, ju mund të largojni, ju mund të bëni çfarë të doni, të jeni të sigurt që në këtë evolucion shpirtëror, por të që njështë njërzore, por edhe të botës, edhe të globit, edhe të tokës mën për të cilën ka një influencë, ky shekull 21 është revolucionar, është në të gjitha drejtimet, në sistemet tona, politikë, ekonomi, financë,
bujsi, drejci në shkolla, në gjithdo aspekt ju e shqipni. Sigurisht këto do të vinë hapasati, por ju e shqipni që po bëhet diçka në lidhje me klimatin, në lidhje me kujdesin e kafshët, po edhe me njerëzit dhe me qenjet njerëzore. Sigurisht shkenca po bënde atë të vetën, por ne si qenje njerëzore, ku ne lidhemi me dashurin pa kushte, është që të kuptoni që do të kryojt një harmoni midis asaj që është krijuar shkencën, sepse dhe shkenca ka bërë diçka, por të lidhe tani me ndjenjen, me qëllim që të mos shkatroj më, sepse bota është krijuar, nuk kemi qëfar i krijoj më. Pra ne le ta lëm, ta zhvillojmë në paqe, në atë harmonin e saj, pra dhe ju shqipni kudo. Më përpara e bënin atë, një shëmbull për japë që të kuptonin, barrat pra në qytet ose kudo, i pastroni me makinat. Por tani i lënd, pse, sepse aty do të rriten lullet, lullet për të cilën do të sjellin flutra, do të sjellin krimbra, do të sjellin gjithçka, pra për para, sepse shumë qënje duke shkatëruar kanë humbur, por këto qënje nuk janë pa qëllim, janë krijuar sepse na japin e diçka, pra veprojmë me njëra tjetrën, jemi të lidhur me njëra tjetrën, dhe kjo është edhe vetë lulëzimi, është që pemët na japin ajrin e pastër, pra nga industrit, nga çdo gjë që ne do të, pra në këtë rast, se kalova në temë, është që çfarë do lloj që është e destinuar për ju, është për ju, dhe fati është për ju, dhe është kështu, dhe ky fat që jeni me shpirtin tuaj binjak, është destinuar të jetë kështu si ju po ndodh me ju, edhe pse kaloni kaos, edhe pse jeni duke u rritur, të jeni të sigurt që ky viti 2024, që do të vazhdoj, që ka ngelur, por edhe 5 vite me radhë, është që shpirtrat binjak për të cilët kanë lindur, dhe këtë sigurisht universi po i zion, sepse ne do të kontribojmë për të rritur mençurin dhe të dijen kolektive të globit ton, dhe kjo do të ndodhi dhe është e destinuar të ndodhi, sepse planeti jon ka nevojë për këtë vetë dije, mjaftë duke jetuar me rolin viktim, dhe kjo është që ku ne lidhemi me flakën binjake, është dashuria e vërtet që zhvillon botën, pra nuk e shkatron, por e zhvillon për të mirën ton, për të jetuar në harmoni, sepse kemi lindur të tillë, në respekt me njëri tjetrin, por edhe për qenjet për pasarësi tanë. Gjithsesi, doni apo nuk doni, ne jemi me të vërtet të krijuar për të lidhur pavarësisht se çfarë ju bëni. Pra, ne do të lidhemi se si, në çështek, ndiqni shpirtin, ndiqni këto dy flakë, ndiqni zemrën, dëgjoni zemrën, se ju drejton për atë që do të bëni, sepse ju do të lideni, se s'bën, që të gjithë e dini që flaka binjake ka të bëjnë atë që është ju të rishni e ndjeni që jeni, pra doni të rini, të rishni njëra tjetërën, jeni që ndjeni emocionet, pra ndjeni së bashku emocionet, ndjeni që shpesh nuk komunikoni edhe pa folur, pra e dini, e ndjeni, ndjet një dashuri që nuk e keni ndjerë kur më përpar, edhe pse keni partnerin tuaj karmik. Gjithsesi, të gjitha këto gjëra janë që ju, duke i kuptuar, të kuptoni që ju jeni të destinuar të lideni me flakën tuaj, sepse universi ka nevojë për ju, dhe është jeta më e bukur për të cilën vazhdoni ndiqeni, rritni intuitën, ndiqeni gjërat çdo lloj që merrni nga, sepse jeni bërë të vetëdijshëm, ndiqeni shpirtin dhe ju drejtojeni për atë që keni dhunti dhe talent, sidomos ju që jeni lidhur, ju e ndjeni këtë se çfarë ju doni të bëni në jetë. Dhe që të gjithë jeni unik, dhe që të gjithë e dini se çfarë do të bëni. Dhe sigurisht, kjo do kohë, dhe avash avash mësimet e jetës do ju mësoj, është ja i që ju kalua tani zbritët në tokë, ju që keni arritur zbritët në tokë, dhe tani ju do të krijoni, do të kuptoni se çfarë ju doni të jeni, çfarë ju doni të bëheni. Këto gjëra do të vinë a pasapi, dhe ne mua miru pafshim, deri në video tjetër, faleminderit.